Përshëndetje miqë nga Unsami, sot do ju tregoj një tutorial të shkurtër në lidhje me make-upin. E nisim duke pasuruar fytyrën, pastaj marrim një paletë me ngjyra dhe nisim me pjesën e syve, një ngjyrë roz. Sërish furçën dhe mbi ngjyrën roz vendosim një ngjyrë portokalli. Okej, syt mbarojnë vetë pastaj. Marrim edhe një ngjyrë roz tjetër, që është me xixa, besoj që të shkëlqej jashtë, diell. Nisim pastaj me mollzat me një furçë DXL. Okej. Pastaj sërish marrim pluhur dhe e vendosim në faqen tjetër. Okej, kemi një produkt tjetër që është për buzët. Bëjmë konturin e buzëve. Më pas mbushim buzët brenda me një buzëkuq, ngjyrë roz, të lehtë. Okej, duke nice. Pastaj kemi qerpikët dhe ky është make-upi përfundimtar. Shpresoj t'ju pëlqej dhe shumë faleminderit që më ndoqët.